Përshëndetje të nderuar dëgjues të radios në gjallë. Sot është një kënaqësi tjetër e veçantë për emisionin Art, Kulturë dhe Religion, sepse kemi të mirënjohurin kritikun e artit, studiusin, por kuratorin e mirënjohur Ylli Drishti, një njerëz që ka një veprimtari të madhe botimesh, studimesh, por edhe prezantimi të dokumentarëve, dhe është një emër i mirënjohur në atë që quhet kultura e ikonografisë, kultura e imazhit, dhe një person që gjithmonë ka qenë sa i tërhequr por dhe i ekspozuar për vlerat e mëdha që ka ikonografia, arti pas dhe mbas bizantin ose ai që quhet arti mesjetar. Përshëndetje zotë Ylli dhe shkënaqësi që ju kemi në valët e radios në qallje. Përshëndetje juve, faleminderit që më ftuat të flasim bashkërisht. Dhe sot është një kënaqësi e veçantë sepse ju keni bërë një botim shumë të mirë për Kostandin Shpatarakun. Është një libër i vitit 1992, një libër që nuk është ribotuar prapë. Shpresojmë të gjejë një ribotim në tregun e librave të artit mesjetar. Dhe Kostandin Shpatarakun është shumë piktor i njohur në artin bizantin, por dhe që ka pikturuar shumë ikonografi. Domethënë, mendohet që veprat e tij janë 150 të ruajtura, dhe është restauruar, është në muralet e kishave, por më shumë njihet si ikonograf shumë i mirënjohur i shekullit 18. Edhe pyetja e parë është, a është Kostandin Shpatarakun një nga piktorët më të mëdhenj të shekullit 18? Zoti i ri. Tani, shekulli 18, historinë e artit mesjetar shqiptar, mund ta konsiderojmë që është një shekull i lulëzimit dhe kemi një disa emra të mëdhenj të ikonografisë në Shqipëri, si duke filluar me David Selenicën, me Vëllezi Zografi, Kostandin dhe Athanas Zografi, kemi Kostandin Shpatarakun, dhe më tej më vonë janë dhe qetirët. Kostandin Shpataraku ka një vend veçantë nga studiusit, veçanërisht nga i mirënjohuri Theofan Popa, a i konsiderohet si piktori miniaturist më i madh i këti shekulli, një shekulli 18. Ju përmëndët botimin e librit, dhe vitin tjetër bën botimin e 30 që është botuar, është një botim i cili u realizua në Mantova, në Itali, është botim i parë që unë kam realizuar bashkë me një mikun tim fotograf, Zamir Marikën, me vështirësitë atyre viteve, jemi në vitin 92. Dhe në fakt kemi, si thua, evidentuar dhe paraqitur para publikut, përveç ikonave, dhe pikturën murale apo freskët e Shpatarakut, sepse me sa dhe më sot del që Shpataraku vetëm të kishka në freskë të pikturuar. Pra në manastirin e Shënmarenës në lëngë të Pogradetit. Emri ti vazhdimisht vlerësohet dhe është vendosur, si thua, në atë piktorët më të shquar në artin ikonografik shqiptar. E them këtë sepse në Shqipëri kanë realizuar veprat e tyre shumë piktore, janë me dhjetra, nuk është fjala se janë 1, 2, 3, janë me dhjetra. Si që janë edhe me dhjetra dhe artizanët që kanë realizuar ato ikonostasot e drurit dhe të praruar të këdhëndru në dru, apo ata argjendarët, artizanët që kanë bërë ato punimet e tyre, qoftë kapakët e ungjive, qoftë kupat dhe objekte e tjera religjioze që përdoreshin në kishat dhe në manastiret në Shqipëri. Në shumë prej tyre janë edhe emrat dhe datat, qoftë tek objektet metalike, qoftë edhe tek ikonat. Për shembull, data më e hershme tek ikonat e Shpatarakut kemi 1744, që është në një ikon të Krishtit në manastirin e Ardenicës, ku evidentohet që ikona është realizuar me shpenzimet e bakenjve e bakropunuesve të Voskopojës. Kjo të regon që ajo, ta quajmë ne elit
financiare ose ajo ata njerëz të kamur, po themi ne, kanë kontribuar edhe për të stolisur kishat, jo vetëm të Voskopojës ku ata banonin, por edhe të Artenisës, që ishte një manastiri i rëndësishëm. Dhe aty ruhet një koleksion i ikonostasit, me ikonat të mëdha të brezit parë, që ose do i quajmë kështu, të ikonave, dhe ikonat e vogla që janë si për brezat e tjerë, bashkë me kryqin edhe. Dhe ka një gjë që ndoshta është me interes për ata që na dëgjojnë, që në vitin, rreth vitit 83 deri në 88-ën, Manastiri i Ardenisës pati një restaurim të plotë. Kuptoj. Aty u punua, ishte një bashkëpunimi tërë sektorëve të Institutit Monumenteve Arkitektura dhe sektori jonë, sektori artit, ku morën pjesë dhe grupi, se ishin dhe sektori artit, ishte i ndarë Kuptoj me në që sektorin punonin, restoratorë, restauronin, po, po. restauronin ikonostasët, restauronin mozaikët, restauronin ikonat dhe afresket, ishte grupi i bënde bashkë. Dhe u morë seriosisht. Ideja ishte, për të thënë vërtetën, ideja ishte që ai të kthehej në një atraksion turistik, si një, ta quajmë ne, një pikë qëndrimi për turistët që dhe mund të qëndronin, se u restauruan dhe konakët, dhomat, dhe mund edhe të hanin një drekt, vizitonin kishën, dhe brenda në kishë pjesa e narteksit u vendosën dhe ikonat tjera të zonës së Muze Qiesë. Kjo ishte ideja për ta kthyer në një, po themi, në një muze të vogël. Dhe është punuar shumë vjet dhe është ky restaurimi ka pasur financime të mëdha derisa arriti në 88-ën e mori bile turizmi në Në menaxhim jurisdiksion. në jurisdikcionin e vet, al turizmi shqiptar. Ato dhomat u bën me banjë, ato u Kuptoj, kap në kuptoj, dorë, pati po një mirë. ndryshim. Kurse ndoshta nuk e di a ruhet dokumentacioni, po duhet ruhet në institut. Ato që ju shikoni, ato tavanin dhe fronat janë tashmë në tru, atëre kanë qenë të lyre me po i gri. Kuptoj. Do thonë, Por dhe për ato ka pasur një restaurim. po pa tjetër, Kuptoj. ato fronat janë qmontuar, kanë ardhur në Tiranë, Kuptoj. Më çdo gjë bëj me imësi dhe grupi restauratorëve pa tjetër, pa tjetër. për gjithë kishën ishte sa më i specializuar. Po çdo grup kishte punë vetë, me ikonostasin nuk u shpontua, u punua në Kuptoj. vend, sepse zakonisht do vinë nga koha dhe të erësuar, me Kuptoj. që lyen me, nuk po themi me llak, po me vaj, zakonisht që Kuptoj. lyenin ata që shërbenin në kishë për t'i ndriçuar, mirë po vaj ka aftësinë që thith pluhur, Kuptoj dhe kështu krijon që erësoj, probleme. e jep te ato problemet e veta, po kështu ndodhte edhe me ikonat. Ikonat kanë qënë në gjëndje shumë të erësuar, nuk them të dëmtuar, se ato aty ishin dhe po të shikojnë kanë spesorin 5 cm, do janë me Kuptoj. dru are shumë të stagjonuar, si që bëheshin atere me tërë ato kujdesin e madhë që të regoj, por vërniku si për ishte, si të themi, si ajo ikona që ndodhe sot të këfroni, me ato plakat e vërniku të erësuara dhe të ndara, kështu si Kuptoj. ishu, të erësuara dhe nuk shikoj asgjë pak. Dhe është dashur një punë shumë e kujdesme. Ndofta për herë të parë u gjend ky koleksion ikonash me kompresa, me atë tërësin më të fortë që ishte atë, dimetilformamid, por që ishte shumë toksik. Duhet pash kujdes kur Kuptoj. vije ajo. Do restaurimi nuk është kaq i lehtë, ka dhe ajo teknikën e vet Po dhe patjetër. marrëdhënien që krijon, Dhe sidomos me bëj ikonografinë. pjesë me kuadrate kuadrate, duke filluar, domthonë me shumë kujdes, me lupa, me domthonë ato në mënyrë që të mos prekej gjithmonë dyra. Pastaj punoj me bisturi duke hequr atë vernikun e tepërt, po themi dhe të Kuptoj. degraduar me bisturi. Pastaj me tampon pambuku, po me atë vernik ishte puna që të ruaj ai pasti, të ruaj ajo e njëjta tonalitet i ikonës. Kështu që në këtë kuptim është nga Ardenisa ose koleksioni ikonave të Shpatarakut në Ardenis,
mori jetë, si thua se dhe u pa me të vërtetë që ishte një piktor me vlera artistike, një piktor shumë dhe prodhimtar. Prodhimtar, po dhe i përgatitur, sepse prej ti kemi edhe disa skenat veçanta, si që është për shumëll hymnja katist. A i të regon që është njëri i përgatitur dhe në kulturën teologike. Në jetën kanonike të kishës dhe kulturën teologike. Pa tjetër, realizuar disa tema, si që është hymnja katist, ka dhe ikonën kushuar shën Johan Vladimirit, me ato skenat. Dhe për këtë njihet si një nga piktorët më të mirë të shekullit 18, sepse nuk piktoroi vetëm në kishën e Ardenisë, por piktoroi edhe në kishën e Elbasanit, që është në Shijon. Kjo është një traditë, piktorët kështu piktoronin. Domthonë lëviznin në një zonë më të gjerë se sa vetë qyteti nga ata vinin. Jo vetëm në Shqipëri, por shumë zoografët kanë punuar edhe në Marinën e Shenjtë. Domthonë këta piktorë ftoheshin dhe shkonin atje ku i ftonin për të pikturuar. Dhe Shpataraku, dhe i tani që flasim, e dim që ka lënë veprat e tij në disa kisha, siç tha juve në ikonët e Shionit, apo në manastirin e Johan Vladimirit, ka ikonat aty, por fatkeqësisht ato janë djegur. Në 24, në vitin 24. Ka është një tragedi dhe për kishën dhe për vetë piktorin që ka ndodhur një humbje për artin shqiptar. Ka një pyetje nga kritikët, a është një vazhdimsi Onufrit Shpataraku, sepse ai është shumë i çlirët në ngjyrat e kuqe, në ngjyrat e çelura, në të artën që i jep dimension ikonografisë. Domethënë, a është një shkollë të vazhdimësisë së artit bizantin të territorit shqiptar? Ashi Shpataraku ka punuar dy shekuj më mbrapa, të jemi korrekt, në shekuj e 18, Onufri është 16, por vërejmë disa element që ne sot i gjykojmë që a i është ndikuar nga arti i Onufrit. Këto element i shkojmë në skenat të ndryshme, si për shumëll hyrja e shërmërisë të tempull, apo shikojmë që Shpataraku ka prirje monumentale, po të qikosh dhe të ka fresket, figurat e ti janë pak të zjatura monumentale, ke figurat e shenjtorve në brezin e parë të poshtë. A i mundohet njësoj si Onufri personajet ose ato imajet e ikonave ti të jenë të dekoruara, të jenë dekoruara me veshje, të cilat ka një harmoni të veçantë. Pra, po t'i shikojmë ikonat e ti, ka një dritë të përgjithshme. E tërë ikona ka një dritë të përgjithshme që ndryqojnë ikonat. Në përgjithsi në Shqipëri, ikonat kanë në gjithmonë sfond të artë. Në është një ngjyrë artë, sikos. Kanë sfond të artë ikonat në Shqipëri. Po tek Shpataraku do të dallohen më shumë se se të tjerë. Jam gjithmonë të ndryquar, mba se mund tjetë teknikë e ti. Jo, nuk është fjalla që... Por figurat ja i bën... krijon një harmoni koloristike për dorë ngjyrat ngrohta, kjo është e para. E dyta është një vizatus shumë i sakt. Për dorë disa tek portretet, për shembull, shikojmë që ai para pëlqen një tip portreti, për shembull, kur ka ato mbledhja kryeëngjeve, shikojmë një portret që të duket sikur përsëritet. Pra, ky ka atë duke krijuar këtë mënyrë të pikturës, ai krijon stilin e tij. Pra, sa shikon ikonën thua kjo është Shpatarakut. Nga ngjyra, nga stili i pikturimit dhe ajo drita që thamë e përgjithshme, me ato hijet e leta, pak ngjyrë gri anash portreteve. Kjo është një nga tiparet që Shpataraku, si thua që me shumë inteligjencë ka ditur të nënlërë ato vepra shumë të rëndësishme për kulturën dhe artin shqiptar. A duhet të restaurohen në ikonat, zotë Yllim, atë punë që ju thatë para viteve 90, a duhet vazhdoja e traditë e mirë e shkollës shqiptare, por kur ka dhe emra ka ishtë ndenë, si që përmëndëm, Shpataraku është Qetirët, janë lezit zografi, është Onufri, a duhet vazhdoj tradita e restaurimit, sepse për të mbajtur një ikon në vite, do më thëmë duke që nëse në flasim për vepra që janë para 300 vjetësh, 400 vjetësh, 600 vjetësh, kanë një procedur me kohën. Ani, do të kuptojmë që
Me restaurimin e ikonave ka disa institucionet, themi, ose laborator që meren. Ka qënë Instituti Monumenteve me një staf restauratorësh që kam arritur unë dhe në vitet 90, ishin rreth 36 në gjithë Shqipërinë. Vetëm në Tiranë ishin 21, dhe më në grupi i sektorit që quaj i restaurimit veprave të artit. Pastaj në për shu ishte organizimi në disa qytete më dha që ishin DEG, Institutet Monumenteve, që kishin bi 100 punëtorë që ishin DEG, ato që kishin më pak që ishin atelje. Kështu ishte organizimi dhe në këto DEG-ët, si që ishte për shumull Korça, kishte restaurator për artin. Si që ishte Gjiro Kastra, kishte dy restaurator, një ishte për ikonos, për drurin, i Konstantë, tjetëri ishte për afreskët, për ikonat, që restauronin dhe ikonat. Po kështu kishte Durrësi, kishte Shkodra, do të thonë këto grupet dhe Berati kishte që ishte DEG. Mënyra e organizimit që atë edhe që vazhdonte sot është që në çdo vit planifikoheshin duke parë gjendjen e ikonave, ky ishte parimi, shikoi gjendja e ikonave, qoftë edhe afresku, po me që po flasim për ikonat. Dhe pastaj bëi projekti restaurimit duke planifikuar dhe kohën. Zakonisht një restauratori në ato vite i takonte të restauronte restaurimet e ikonave bëhet gjatë periudhës vjesh dimër, ndërsa në duke filluar nga maj deri në shtator bëheshin ekspeditat për restaurimin e afreskeve. Kudo që ishin në Shqipëri, një muaj në një kishë, një muaj në një tjetër. Kështu ishte mënyra e organizimit. Nga po të shikojmë, të tëra ikonat janë të ekspozuara në muzeet kryesorë, siç është Muzeu Kombëtar Onufri, Muzeu Kombëtar Përsëri Ikonografisë në Korçë, këtu në Muzeun Kombëtar, ato që ekspozojnë janë të restauruara. Nga një fond prej mbi 10.000 ikonash që ruhen në këto fondet shtetërore, po thuaj se gjysma janë të restauruara, rreth 5.000, dhe vazhdon puna për restaurimin e tyre. Puna për restaurimin e tyre ka lidhje me, është më komplekse, aty kemi të bëjmë edhe me punën e kimistit. Për shembull në muzeun e Korçës erdhi atëre një makinë që i dizinfektonte. Kuptoj, për shkak të por sepse ato krijojnë mikroorganizma. Ajo mikroorganizmi e bën atë drurin e konos i miell, krijon vrimë dhe shkatron probleme, probleme. Kështu që dizinfektimi ato kanë ato norma e tyre, një herë në 5 vjet duhen dizinfektuar që mos ato mos krijojnë përsëri. Por gjithmonë rëndësi ka krijimi i mikroklimës. Kuptoj. Qoftë në fond ku ruhen, sepse ne e dimë që në pavione del një koleksion i vogël. 5%, 7%, jo gjithë koleksioni. Kështu që puna më konkrete është në fonde, si do ruhen atje me temperaturë, me lagështirë dhe restaurimi kur atyre u vjen ajo, po themi, në koha ose radha për të restauruar. Në bisedë që patëm, zotë Ylli, ju thatë që Shpatarau ka shumë ikona dhe problemi është dhe prezantimi ti për publikun. A duhet ketë një gjatë periudhës vitit, një kohë caktuar që ai shikohet në muzeu me setarën Korçë, mbas edhe në një hapësirë në muzeun historik kombëtar, që dhe të njihet, domethënë, sepse na njëherë janë tek ikona që mund të jenë në Tiranë, mund të jenë në Korçë, mund të jenë të fshehura në ato që quhen arkivat e muzeale. Dhe duhet që ta njohin një publik më i gjerë, pa çka, sepse njerëzit kanë filluar të gjenë krenar për kulturën e tyre të periudhës mesjetës. Në fakt, vetëm besimtarët, po dhe njerëz që kanë lidhje me artin. Deri tani, në fakt janë hapur ekspozita edhe brenda Shqipërisë me pjesëmarrjen e shumë autorëve. Për shembull, është hapur një ekspozitë me ikonat e Muzeut Korçës në Tiranë në 96-ën dhe një tjetër është hapur më vonë mbas vitit 2000 në Bosga Boj 2012-ën a 2013-ën por me shumë autor. Kurse kjo që po thoni ju është shumë interesante dhe vërtet ashtu duhet bërë. Për shembull mund të jetë mund t'i kushtohet një vit ose një ekspozitë veçantë Shpatarakut, një ekspozitë veçantë Onufrit, ai që lexon dhe ka kuriozitet e shikon
Po themi në Onufrin e plot, duke i marrë Sepse në gjithë muzeumet. në vendet që ne shikojmë, jo vetëm Italia, po dhe Franca, ata dhe për piktorët, nëse ta Po. kryojnë një kolon botimesh, ekspozimi, por dhe javën e caktuar. Kjo praktik akoma s'ka hyrë kene, ju e thatë dhe vërtet është shumë interesante dhe shumë bukur mund tjetë, dhe me këtë rast dalin edhe pasaj ato që thatë kolana e botimeve, për shumë ke Onufrin e plot, ke Shpatarakun e plot, me radhë, këta artisti ikonograf që kanë kontribuar. Por, duhet themi që Shpatarakun nuk është i panjohur, ai është në çdo koleksion të këtyre muzeve që folëm, edhe në Berat ka një ikonë Shpatarakut, që është një shëndimitë në kajtë. Këtu në koleksionin e galerisë është zbritja në ferë, Shpatarakut është nga Ardenica, kurse koleksionin më të plot e ka Korça, Muzeu Mesetar në Korçë, me ikonat e Shpatarakut, ku ndodhen edhe koleksioni ikonave të Manastirit të Llëngës, atje janë. Pjesa më e madhe e përmendëm Artemisën, pjesa më e madhe, po them për muzeumet tash, pjesa më e madhe e ikonave të Shpatarakut është restauruar. Ai ka dhe dy tre dyert të bukura që quhen ose këto portat mbretërore siç njihen në literaturë. Dhe vërtet që si që thate për mëndë dhe ju, aji është autori shumë ikonave. Po ta shikojmë në kuptimin për të dhe një panoramë si ku ka punuar Shpatraku, atëre ne mund të themi që aji është autori ikonave të ikonostasit të Artenicës në vitin 1724, është autori ikonave në kishën qetë të Kavajës, ikonostas, por që për fatë keqë nuk e dim ku janë, Kuptoj. por që në botimet dhe në literaturë njihet që Ekziston ai ka pasur informacioni, do të thënë, por informacionin që nuk ai ka ekzistojnë punuar ikonat. atje. Ikonat Kuptoj. edhe mund të jenë, por deri tani nuk i kemi parë. Është autori ikonave në Llëng të Pogradecit. Ka një ikonë që është Muzeun e Krujës e Shpatarakut, që është nga Vërdova e Pogradecit. Kisha e Kuptoj ideën. Vërdovës, do të shi. Do Unë se kam të parat thënë, është kishën një kenari për Muzeun e Krujës që kryes, tregon po. dhe për origjinën e Skënderbeut që ishte ortodoks Po, po është dhe është aty. në botimin e librit Pra, në tuaj. ato tre ikona që janë bërë në muze, është edhe Shpataraku. Është dhe Shioni që thamë që për shkak të Për zjarri tjera bindjes. në vitin 24, bashkë me manastirin, u dojtjën edhe ikonat. Ka një pyetje nga njerëzit që kur vlerësojnë piktorin duan dinë dhe origjinën e tij, por mendohet që jepen tre fshatra, domethënë është Valçi, Selta dhe Pashtreshi, sepse interesante është që zona e Shpatit në Elbasan që mbahet si një zonë ortodokse, ka një persona që lidhen me kishën, me veprat kanonike. Domethënë mendohet që nga këto tre fshatra është me origjinë në një nga këto tre fshatra, mendohet që ai ishte nga Valçi ylli. Në disa shkrime, tash ka disa variante, në disa shkrime është kjo që thoni ju që e ka qenë nga Valçi, bile e kanë vrarë, e Po kanë prerë ideja, po kokën, po edhe vdekja e janë tij është një mister, domethënë që një ketë mendohet që që kanë ndodhur. është ekzekutuar me prerje koke, Prerje domethënë koke, nga po nuk ka burime të tjera alternative ose të jetë sepse më misteri saktë. është dhe varrimi i tij, mendohet që është bërë në tre varre dhe kjo ngelet ishte kjo është për frikën që ishin periudhës osmane apo Nuk dihet e diçka, saktë si është historia e në përgjithësi jeta sinqëse ka kryer, pasur një ekzekutim publik, ka pasur jo një vetëm për kundër Shpatarakun, por edhe për piktorët e tjerë. Ne nuk kemi kupto të informacion. dhëna siç ka bota për piktorët e tyre që i bën edhe filma, i tregon Kuptoj. jetën Do më e thënë nuk është pak ka. mungesë dokumentacioni dhe librat e kishave dhe ato quen kodik japin pak, japin data për veprat e ekspozuara, por Më jo për tepër janë jetën diçka. përkthyer mishkrimet e që është puna kolosale e Thofan Popës, mishkrimet e kishave dhe të ikonave, të objekteve metalike që kanë ato të dhënat e atyre që kanë financuar.
Dhe kush ka qenë edhe në atë kohë prift, ose kush do ka një dëmundacion për marrëvajtjen kur dorëzohet ikona dhe kur kush e ka porositur, kush e ka porositur, kush është ai porositi. Kurse më tej për jetën e tyre nuk ka informacion. Ndofta me punën e studiuse më tej në këto kodikët edhe mund të ketë një të dhënë, sepse kodikët duhet dini që nuk janë të botuar, nuk janë të botuar kodikët, kështu që po kanë qenë dhe çik materiale të pak njerëzve që janë studiuar në periudhën e para vitit 90. Dhe sot ka një nuk të pengonte njëri po të teshe jo me sa autorizim qoftë ti do punoje. Do punoj një vepër studimore. Nuk të pengonte po të bëje vepër studimore. Domthonë ishte kufizuar, po jo se penguese. Për shembull un për të për shembull ishin në arkivin e Institutit Historisë ishin të këto përkthimet e Teofanit. Kuptoj. Të pabotuara po ishin ti mund të merrje të ose ti shletonje. Po kështu ishin përkthimet. Do të thonë ai ka lënë skeda dhe studime po, shumë të sakta për kishat që tani janë botuar. Po kështu ishin edhe për po themi për tjetë monumentet e artit islamik nga Vexhi Buaraja dhe ai unë kam arritur ishin të shkruara me laps. Përkthimet, domthonë ishin dosjet, domthonë ato ruheshin. Kush deshte që studionte shkonte. Tani është ndryshe se potohen, është më e lirë, ke literaturë më të gjerë. Pa tjetër. Është një pyetje, pse ishte shumë për prodhimtarë Shpataraku, se mendohet që janë në sasi shumë të mëdha ikonat e tij, jo për shkak të kishave që pikturoi, por në atë që quhet ikon e posaçme për ikonostasin, mendohet që janë 150 vepra dhe nuk është pak. Po, ki parasysh që një ikonostas, për shembull, sipas masës kishave, po të paktën kisha mesatare ka 6 ikona të mëdha dhe lart mund të ketë 16, 20. Kisha Elbasanit ka 43 ikona të vogla sipas. Kështu që vetëm në një kish, po themi, artisti ka një koleksion po themi 30-40 ikona. Po të bënte 5 kisha si është rasti i Shpatarakut. Kuptoj. Del kjo. Atë këto kisha quhen dhe katedrale, sa ajo që jo, quhen gjithë jo, katedrale. Jo, të gjitha. Katedralja ka rolin e katedralja një është për qytetin, nuk mund të ketë 2-3 tek ne po themi. Kuptoj. Është kisha siç është dhe këtu ku jemi këtu në që këtu është vendi ku rridhe që thua irësia e tij, kush është kush e drejton. Kuptoj, kuptoj. Atë rol ka don aty. Po nuk ka të bëjë me masinë e ikonostasit kur prodhohet nga piktori. Jo, masia e ikonostasit ka të bëjë me masinë e kishës. Kuptoj. Për shembull, kishat e Voskopojës janë, po në këtë vit që flasim për Shpatarakun, i kanë ato pak a shumë të njëjtën madhësi me fjalë, 20 metra me 15 metra gjerësi. Dhe ikonostasi detyrimisht do bëj i madh. Detyrimisht ikonat nuk do ishin kaq, do ishin të mëdha, mbi 1 metër. Kjo është dhe për shkak të popullsisë, sepse popullësia nuk ka qenë patjetër. Por kemi dhe kisha të vogla familjare, kishëza, që ti për familjen tënde, për familjen tënde shkoje, po kuptohet për shtresat e pasura e paguante. Edhe sot ju flasim ne për shembull. Po të themë këtë tregon që ka pasur marrëdhënie tregtare shumë të mëdha, siç thatë nga Voskopoja në Muzeqe, nga Muzeqeja në zonë. Po, Voskopoja ishte rrugë kalimi që shkonte deri në Konstantinopolit e dhe fryma me Bizantinë dhe artit mesjetar jetonte në këtë që quhet periudha e perandorisë, megjithëse në një perandorinë osmane. Arti tek periudha pas Bizantinës, ta quajmë ne në atë që ne po flasim. Kuptoj. Sot ju jeni edhe një emër i njohur sepse ju keni edhe botime të tjera, siç shohim librin për Gjergj Kastelot Skënderbeun, por ju keni qenë edhe kuratori i ekspozitave në Rimin në 2008-ën, në sallën Miro në Paris në 2004-ën. Do të thënë njiheni edhe si studiuz dhe publikues i artit shqiptar. Sepse përveç kësaj, do të thënë jeni prezantues i katalogut të artit mesjetar në Korçë, i muzeut të Nufrit në Berat, i katalogut për sallën e muzeut historik kombëtar. Dhe kjo ju bën të veçantë në këtë fushë, do të thënë. Do më dhe përveç katalogve, zëtë ju keni dhe botimet për
Zef Kolomin, për Fatmir Axhiun, për piktorin e madh, skulptorin e madh Janaç Paço, për 100 vjet Tirana piktur. Kjo të bënte të veçantë që domethënë këto botime nuk duhet ndalojnë dhe marrëdhënia me artin dhe me prezantimin duhet të vazhdojë. Dhe është interesant se si ajo periudhë kishte pak njerëz, po kishte shumë botime, tani s'ka as botime, po dhe nuk interesohet njeri për fushën e artit. Mbas është dhe çështja e ekspozimit dhe marrëdhënies që kanë njerëzit me pikturën. Megjithëse në Shqipëri piktura kanë dëshirë ta blejnë për në shtëpi një peizazh, një skulpturë. Do të thoya diçka për si lindje e shkëndija për të botuar këto botimet e veçanërisht katalogëve për muzet. Ajo që thash në kur fillova punë në Institutin e Monumenteve, pasi mbaruam Muzeun e Krujës në vitin 82, ishim një grup prej 5 artistësh piktorë që bëmë interierët e Muzeut të Krujës. Fillova punë në Institutin e Monumenteve të Kulturës. Vura re më ra në dorë një botim mbi ikonat e Ballkanit. Kuptoj. Aty pash ne nuk përfaqësoheshim. Përfaqësoheshim Kishë një gjithë. keqdashje, apo për shkak se pse ishë Jo, me i sepse periudhë e regjimit? jo, ka qenë një problemi që ndoshta ne s'kemi pasur marrëdhënie A, do më të qështim shkëmbimit informacionit dhe informacionit, po, analizës. e drejtës. Sepse ne, ajo, zonja që kishte bibliotekën, kishte marruar për frëngjisht dhe në ato vite revista Monumentit rezumet bëheshin frëngjisht. Dhe revista Kuptoj. jonë shkon dhe në ato institucionet motra dhe ata na sillnin lipotimet e tyre. Dhe kështu u pasurua biblioteka e Institutit Kuptoj. Monumenteve. Dhe aty një ndër botimet erdhi dhe kjo që thash për Ballkanin. Kjo ishte një thua një shkëndij, pse mos kemi edhe ne botimet tona. Dhe ky ishte po themi ne shkaku i botimit të parë që kemi Kostandin Shpatarakun, i cili u bë me shumë dashuri me ato kushtet e atëhershme me mikun tim Zamir Malikën, fotografin e albumit dhe u botua në Itali në Mantova nga një miku jon italian, miku im italian. Dhe më tej pastaj në 96-ën ne bëm një ekspozitë me ikonat e Korçës. Kuptoj. Do të thonë drejtori atëhershëm Zoti Shima Alushi i pëlqente ikonografia dhe ne biseduam dhe erdhi. Bile mbaj mend që unë bëra gati dhe thua botimin e një katalogu për ekspozitën. Për arsye të ndryshme nuk u bë katalogu. Katalogu për Korçën është bërë në 2003 Kuptoj. dhe i pari është shtypur në Senanik. Jam shqipur në Dhe ka Senanik. qenë një botim i mirë, i plot. I mirë me kopertin të fort, me këmijë, dhe ato që bëjnë me shumë të forta. Më tej, pastaj, u ribotua dhe njerë këtu në Tiranë, se pati interes. Pastaj, botimi tjetër ka qenë për ikonat e Berandit. Kuptoj. Po dhe ky është një botim shumë interesant, domethënë, sepse informacionin ju e keni për të gjithë periudhën e dhe është goxha Aty botim i ka dhe mirë dhe një i plot. kronik të qytetit, nga Zanafila, Sepse dhe Berati njihet në qytet, kulturën e artit po pa tjetër. vizitor. Kjo ishte arsyeja që në Beratu bë dhe muzeu. Kuptoj. Sepse Është interesant, muzeu ka historia shumë vizitorë, mendohet 25 deri në 30 mijë vetë po në sezon, mos them dhe më shumë. po historia është kjo që është edhe paradoks dhe e çuditshme. Për shembull, në vitin 73 ju e dini që për herë të parë u hap një ekspozitë e madhe në Paris, në Petit Palais, është nga Kuptoj. muzeumet gigante të Parisit, ekspozita që quhej Thesare të artit shqiptar. Aty përveç tjerash u ekspozuan dhe një koleksion me ikona. Shtypi francez i bëri një, po themi ne, një jehon të madhe, duke e vlerësuar Onufrin dhe koleksionin e Kuptoj. artistëve tjerë me nota të larta. Unë mendoj që kjo ka ndikuar Që interesi i që huaj feja më ishte për këtë ndaluar në 67-ën. kuptoj. Ikonat ishin grumbulluar në disa
qytete. Kjo ishte nxitja që u bë Muzeu i Artit Mesetar në Korçë. Pra në 78-ën ka dalë vendimi i qeverisë që ajo mitropolia që quhet Korçë Kuptoj. u transformua, u përshtat për të bërë muzeu, por në këtë vështrimin e vlerave kulturore. Jo si ikona, po vlera të trashëgimisë kulturore. Po kjo i shpëtoi dhe në një farë mënyrë konservuan. Po patjetër u ishte krijuar një politikë tjetër nga shteti dhe regjimi i kohës ndaj veprave dhe por u krijuar dhe grupin restauratorëve, u krijuar këto që thamë le në ato vite edhe kjo aparatura që i disinfektonte të ishin 6.000 ikona. Ajo si koleksion ka 8.000 eca, Muzeu Korçës, po ka dhe objekte metalike, po ka dhe kështu artizanat, ka edhe gjëra të tjera. Dhe më tej pasaj në vitin 86 në kuptimin e këtyre vlerave që po flasim të traditës ose të trashëgimisë kulturore u bë muzeu i Onuf Kontar, Onufri në Berat. Pra, përsëri katedralja e qytetit në Kala nuk u prek shumë. Kuptoj. Vetëm u shtuan ato pjesët anësore, si vënë ekspozimi, u vënë ato ikonat dhe të tjera, që ishte koleksioni i qytetit Beratit, dhe u krijua muzeu. Vonë është hapur, në 97-ën, kemi hapur në galeri në salë me ikona, dhe në 2007-ën, 10 vjetë. Po ka qënë dhe një pavion. Po një pavion, katin e dytë sa hyje. Dhe më përveç artit realizm socialist, kishte tematikë në vetë arti mesjetar. Po, arti mesjetar, po pasaj kaloi ke realizm, ke tradita dhe ke realizmi socialist. Vonë ka hapur dhe Muzeu Kombëtar një sallë veçantë me ikona, në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve të Kulturës, dhe është krijuar një, po themi, ne katër muzej që kanë koleksione që fillojnë nga arti bizantin, sepse koleksioni i veprave të artit bizantin është i vogël. Gati nuk arrin ke 20-a. Ju në galerinë e artit njiheni dhe, si shefi i sektorit dhe jeni marrë aty dhe me politikën e artit dhe me ekspozimin, por dhe me një revistë që quaj revista e galerisë Pamor Art. Në vitet 98-2005 pati një të shkrim. 98-2005. Dhe kjo ishte një kënaqësi për marrëdhënien tuaj me punën dhe me artin, ose që mund nga tregoni për këtë periudhë? Dhe patëm fatë, në vitin 98 në erdi një drejtor që ishte Gzim Qëndro. Kuptoj. Ishte një... Që dështë dhe punën dhe galerin dhe artin. Një person intelektual, a kështë studuar në Hollandë, dhe i është në tërë drejtorët më të mirë që kanë ardhur galerisë, sepse ishte dhe vetë i pëlqente fusha e studimeve, a i mere në ato vite dhe me përkëthim, kishte bashkëpunim me Toenën, dhe ardhja e ti bëri që me inisiativën e ti gjithmonë, ne krijuam atë revistën Pamor Art, që e mendonim që i takonte Shqipërisë dhe galerisë, se galeria e botonte, po po themi për tërë aktivitetet edhe në Shqipëri që bëhet, se ne aty vinim edhe për shembull çfarë ekspozita ose aktivitete bënte edhe një galeri, po themi në Shkodër, në Korça. U munduam të vinim edhe kështu pak publicitet në ato vite. Po që të bëj, do më bëjnë dhe interesant arti për publikun shqiptar. Pa tjetër, një publicitet tek me faqe me ngjyra, për shembull muzeu i Korçës, muzeu kështu don me ato me posterat e tyre. Dhe ideja jonë, unë pata folur atëre me ato shoqërinë e parë të aviacionit shqiptar. Kuptoj. Me ato pronarin që ishte ke standat e jo pikarikja në avion. Siç kanë këto Alitalia që ka të revistën e vet, kishte marrëdhënie me kishte kjo revista. Kjo nuk u realizua, kuptoj, por domun dëshira ishte që numrat disa numra ngelën, 8 numra u kanë. Dhe ajo në mes kishte edhe një fjalën ose ato të kryer redaktorit, ajo ishte e përkthyer në anglisht. Po e po me letër tjetër, me ngjyrë atë në mes. U mbështetëm tek revista franceze Bozart, që është ajo. Aty ka një struktur, aty morëm si tipologji, kuptojmë. Herë ishte me 50 faqe, herë me 70 faqe sipas materialit, domethënë nuk ishte se ne kishim vendosur do jetë kaqe. Numrat e saj të parë u botuan në Selanik,
të deshim të ruanim cilësinë. Kjo ishte dhe kjo ishte edhe dëshira e drejtorit të qendrës, gjithmonë për të qenë sa më e mirë. Ju keni dhënë kontribut dhe në fushën e dokumentarëve dhe njëheni për dokumentarin e mozaikut më të madh të Ballkanit, që është mozaiku i katedrales, edhe i mirënjohuri artisti i madh si Dovroniku që s'është mes nesh. Dhe aty ju keni dhënë një kontribut dhe një dokumentar shumë, sepse merrni që nga historia se si lindi ideja për mozaikun, keni vajtur në zonën e tij në ku punoi në Lungrë, që ai krijoi bazën e laboratorit të tij. Unë do thoja që Dhe në këtë fushë keni shkëlqyer, dhe është një kënaqësi që do më thënë keni shpalosur vlerat e artit, jo vetëm të një personi që kryoj prap një model të madhë krenaria për katedralin e kryeqytetit, por një dhe për mozaikun Shqipëria, Mersifin, kemi qenë shok klase, kemi qenë në një vit studimesh. Tamam, edhe në lice, edhe në institut në arteve. Dhe Josif ishte një nga ato themin e artistëve talentuar. Jeta e çoi vitin 90, ai emigroi vajtin Itali si shumë shqiptar në zonën Lungro. qytetit të Lungrës. Dhe në një farë mënyre në kuptimin e veprës që është këtu të mozaikut. Me Josif jam takuar që në momentet kur ai desh merrte pjesë konkurs, se u pa me konkurs. Kuptoj. Dhe për të qenë korrekt dhe interes për ata që na dëgjojnë, filmimet e i kushtoheshin mozaikut dhe ateljesi si ai krijoi Arbër Art, se e Po ishte edhe në shumë Timsa, është një punë gjigande, 700 metra katror. Është punuar 2 vjet, domethënë është filmuar vazhdimisht. kuptoj, Janë nuk ka lënë gjurmë të dokumentuar, quhet. po, janë Qoftë më gati. përpara nuk ka gjurmë për mozaikun Shqipëria, por ka për katedralen. Aty janë që kur punonin në atelier, janë 12 orë xhirime, po themi. A 15 orë, nuk i kam të saktë aty Kuptoj. numroj, po di që është bërë çdo gjë me hollësi. Edhe vizitat kur bënte Fortunturia Kristia ti janë udhatos që vinte që merrte pjesë kur tregoheshin ato sepse bëheshin pjesë dhe keni parasysh ke pjesa Kuptoj. ndej i vinin këtu katë parë dhe si për ishin një balkon që i shikonin Kuptoj. si Krijon në gjithmonë po patjetër një ishte një bashkëpunim gjithmonë shumë i ngushtë me të themi me artistin me porositësin. Kuptoj. Kjo ishte rruga. Dhe janë fokusuar, janë filmuar dhe momenti i parë kur u ajo pjesa e parë në kupol atje. Kuptoj. Ajo pjesa e parë e mozaikut. Ishte një punë jashtëzakonisht me përgjegjësi, ishte një punë jashtëzakonisht me shumë dashuri e bërë nga Josifi, Liliana dhe Lilian, grupi grupi i tij. dhe nuk duhet të jeshe shumë korrekte, se nëse në një vend që donte, po themi, 2 mm, imagjino si shkonte. Pra Kuptoj. ne deshe Një shumë punë një shumë. saktësi shëmbullore. Këtë punë ata e arritën, e bën, dhe pasaj kanë vazhduar dhe me apsitën dhe me këshu. Unë kam pas fatin të gjiroj, se kemi gjiruar me 2 operatorë, dhe në Itali, në Romë, Josifi ka lënë një vepër në një kishë që ishte moderne, Kuptoj. në ato një skenë që kishte Kuptoj. aty, ka lënë 2 vepra në Napoli, në metronë e Napolit, vepra moderne, mozaik, gjithmonë Kuptoj. mozaik. Pastaj janë 60 kisha në pjesën e Kalabrisë dhe në Sicili. Kuptohet, nuk arritëm dot të filmonin të gjitha, ne filmuam ato kryesoret, që ishin aty në Lungro, ato fshatrat aty afer. Por ndjehej që ato kisha do të kanë qenë të thjeshta, s'kishin ato bile ikonostasit, kishte ardhur një grup rumunësh që kishte bërë, ndërsa ikonat pastaj Josifi dhe mozaikët dhe pikturat murale që bëri e gjallëroi, po themi Kjo atë
Kjo të regonë që kjo tokë do më thonë ka artistë shumë të mirë, jo vetëm në periudën e sjetës, por kjo traditë vazhdojnë dhe do më Pa thonë tjetër. njerëzit e duan krishtërimin, artin Pa tjetër, pa bizantin, tjetër. kanonizmin e ti, do më thonë, dhe po të shikosh që ne prodhojmë gjithmonë dhe jemi talentuar në paraqitjen e, do jo vetëm të veprave të mëdha, siç është Krishti Prontokrator që ka parashitur njerëzit, po dhe kur shikon Shpatarakun, kur shikon në Nufrin, shef një dashuri për atë që quhet imazhi i krishterimit në kapelat e kishave ose në ikonostas. Dhe kjo është një çudi dhe një veçanti që dhe të huajt kur vinë dhe shikojnë Shqipërinë, janë shumë të entuziazmuar. Tani ka ardhur koha që këto vepra, qoftë kjo e katedrales, që është dhe unë e di që edhe vizitohet nga Po, pa turistët, tjetër, është shumë pjesëmarrëse, domethënë. vinë e Bites janë shikojnë. përzitur gjatë pandemisë që mund të ketë qenë mbyllur kisha ose marrëdhëniet për të ndarë hapësirën, por është e vizitueshme dhe gjatë periudhës verës Dhe është si një gëzim. tani bëhen 10 vjet, vitin tjetër bëhen 10 vjet që katedrale është përruar, dhe fillimisht ishte vetëm me kupolën, tani unë kam vënë re që edhe këto anët janë pikturuar nga piktori tjetër me freska, nga ato katër ungjillorët, mos gaboj. Dhe vetë mbarimi mbrapa ikonostasit është po vepër e Josipit dhe Josifit, bashkëshortes ti që po, vazhdojnë të janë punojnë apsida dhe në, po, po, muri dhe lindor. janë është rrëth 100 metra katëror, do. Më shumë se 100 metra. Vetëm apsida është 100. Dhe unë pata edhe fatin dhe kënaqësinë të bëja edhe atë albumin Kuptoj. për Josifin, duke vënë edhe atë të vërtetë, që është mozaiku më i madh i Ballkanit. Kuptoj, në Është e hapësirën e vërtetë, në hapësirën që përmasave. zë për masat. Nëse gjërat mahen, nuk është më se fshihen, dikur s'ka pasur informacion për kishat që janë në zona të thella malore, por ka informacion Dhe të tjetra që është mësh. interesante është që çuditërisht ose këto teselat ose gurët e mozaikut që janë Kuptoj. përdorur këtu, janë gurët janë përdorur në bankën e Shqipërisë Kuptoj. dhe në mozaikun e fasadës Muzeut Kombëtar. Në atë porcion. Jo, është ajo firma që i prodhon. Firma Orsoni. Orsoni. Është a e njëjta, interesante, interesante dhe kjo. interesante, është edhe banka, edhe është e njëjta firmë që e Kuptoj. njëjta kompani e firmës, që ajo ato ndërmarrje Kuptoj, kuptoj, kjo që kanë dhe ka atë prodhuar. lucidim të Për mrekullueshëm. ka qelluar që është nga ato prestigjioze, ato të njohura në Kuptoj. botë, ja me mozaikët e gurëve të tyre bërë vepra në gjithë botën, nga Kuptoj. personalitetet e artit botëror. Kemi fatin që don një firmë e njohur, don gurët e saj dhe kur hyn njerëzit, Kuptoj. besoj pak e din që janë mozaik, se u duket si pikturë, ai që është Po, shumë është lart, ka këtë, nuk dallohet. ka dhe një refleks të ngjyrë. Ju keni bërë dokumentarët me Anastas Kostandinin, Gazmend Lekën dhe Agrona. Ju vazhdoni të prodhoni përveç librave, dhe më dhe jeni u futur në këtë fushë, zotë. Për Anastasin, përsëri kemi qenë shok klase bashkë me Josifin. Kuptoj. Ai jeton në Pogradec, është një piktor shumë punëtor, shumë i talentuar. Ndërsa për Gazin, unë pata kënaqësinë, ai kishte 65-vjetorin e lindjes dhe Kuptoj. ishte si një dhuratë e një miku për mikun për këtë dokumentar për jetën e tij. Unë fola me dekanin para shumë muajsh që ti bëjmë një kështu dhe ata pastaj më ndihmuan dhan një operator dhe montazhin një folse nga ato Kuptoj. pedagogët aty, se është kompleks kur bëhet një dokumentar. Dhe u bë dokumentari për Gazin. Kam bërë diçka edhe për atë piktori që tha Tjur Verona, që është një piktor shumë interesant, modern, Agron Hoti. Dhe atë e qfaqëm, Kuptoj. kur përruam dhe katalogun për të, e qfaqëm atje në Verona. Kuptoj. Ishte një kënaqësi që kishim zoti Idristi folëm për librat tuaj për Kostandin Shpatarakun. Shpresojmë që libri juaj që mungon nëpër libraritë e Tiranës të gjejë dhe një dritë të ribotimi që ta kenë dhe njerëzit sepse janë të interesuar për këtë piktor të shekullit 18 dhe të ketë vazhdimsi puna juaj dhe marrëdhënia që kanë qoftë qytetarët, qoftë besimtarët, qoftë njerëzit që kanë lidhje me njohin kulturën e mesjetës në Shqipëri, lidhje me krishterimin, po dhe me qytetet, pse kanë kishat kaq të bukura, t'ju afrojnë librave dhe informacionit që ju ofroni. Fakti që faleminderit juve që më thua dhe biseduam bashkë sot, po fakti që shumë qendra
Ti që është Voskopoja, si që janë Berati, që vizitorët dhe turistët, si që quajmë sot, që rinë atje një natë ose disa ditë, vizitojnë edhe Po edhe kishat, kisha, po kisha në edhe Shqipskës mahnitet Akademi në Voskopoj, patjetër. në zonën e Tregon një Vitkuqit. interes të madh për këtë trashëgimi, edhe e dyta, edhe një, si thua, është një vlerësim për këta artistë që na kanë lënë këtë trashëgimi, ndërmjet tyre, me që sot folu për Shpatarakun, edhe Shpataraku. Unë nuk e di si është rruga, po unë e di që po bëhet një rrugë nga Kuptoj. Quksi, që kalon A rruga prapa e ajo shkurtër. rruga, ajo ndofta mund t'i japi jetë, që mund t'jetë një degëzim për të vajtur në Shën Maren, Kuptoj. edhe mund t'jetë edhe një atrakcion tjetër, se si vënd është jashtëzakonisht i bukur, pak të nuk shu kam pas përshtypjet para 30 vjetës që kam qënë kur kemi fotografuar me Zamirin, dhe them që kështu është ajo rruga që për të marrë jetë dhe për të qënë një respekt për këtë trashëgimi dhe që brezi po të tërë ato të Meraku impresion. është dhe që të ruhen, pak, sepse edhe ky vërshim i madh duhet të ruhen dhe të konservohen dhe të gjej bisedat nga Po e ju. sjell jeta, do ketë roje, do ketë kamera, do bëhen si që ka bota, nuk është se Kuptoj. do shpikim në gjë, në bollë që Po të të meren mbet në kuptimin e në një shpirtëror. vizitushmërie dhe shpirtëror, ti respektojmë, ti duam, dhe ata, atyre këtë bërzve të pritën duart, ti mos i Kuptoj. prekin. Kuptoj. Unë bajmë mëndë që kur bëmë ekspozita në Nis, në Francë, në 93-shin, ajo dashuria që të mos i prektin, unë, për shumë, ikonave të Onufrit, i kam mëmë qmimi 1 milion dolarë, për shumë, një ikone. Kuptoj. Kuptojt, nuk e dija, a kanë atë derë, në kuptimin këtu, por u vunë më tepër për t'i ruajtur. Kuptoj, kuptoj. Dhe kjo ishte një formë për të mos lënë, se jemi në Kuptoj, vitin pas 90, mos me lënë njeri që t'i preki, kuptoj. që mos i ta mendoj mirë. Po sepse vlerat janë të paçmueshme dhe nuk kthehen Po vlerat pa kur u tjetër, mbasin, që kuptim domethënë ka, brenda i parë prish artit, që sa do i bësh po. ati, e pak Ose të... mund ketë dhe keq dashje nga njerëz që nuk e Sigurisht, njohin. mbas 90-ës ka dhe tëmtime, po themi që ajo periudhë kaloi, tani ne të kalojmë në një fazë Në tjetër, fazë ti, këto tjetër që dhe kemi ti, të mirë mbajmë, konservojmë. ti konservojmë dhe ti publikojmë, kjo është e para. Ishte kënaqësi që Unë ju kisha. falenderoj, ju e falenderoj shumë.